Përshëndetje të nderuar shikues të Insiderit dhe të shtat, mirë se po takohemi edhe këtë premte. Sonte të ftuar në dhoma rëfimit, kam imamin kosovar, Labinot Maliqi. Maliqi për posjetës e ti personale, do të na rëfej edhe për vizitën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Shtëpinë e Bardhë, ku ftua pasi njëhet si një pries fetar i cili luftoi kundër radikalizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm. Për pos këtyre, ai do të na flasë edhe për raportet me politikanët kosovar. Për këto dhe më shumë, ta ndjekim intervistën. Atë pëllqyën, bon shajt ati mora. I drova me dyrë, me laminat, me krejt, veçaj aparati bankët që duhet mjushteria me bo pagis. Instalo i bas? Basin e këmë instalo më remotit. I bas, o, aplikacion është. Qa është e? Për 30 sekunda e këtën telefonin tëndë në post pagisave. Qka kjo të post tash? Qaj aparatit e i pagisa, s'ke mu nevoj për ta. Edhe punturve e japi rrugën me i bas. Sa na kushton kjo? Për hapje edhe mirëmbajtje pa pare. Iiii, bash miro bo! Për her të parë, se cilës logari biznesi kryot posi virtual, IBAS, transformimi vërtetit tregu të pagesave dhe transferit të paras. Zoti Maliqi, mirë se erdhe në dhoma rëfimit. Mirë se gjeta. Fillimisht, a mundesh me na tregu se kush ishte Labinot Maliqi, me na fol pak për fëmirinë e juaj dhe për ëndrat e juaja si fëmijë? Po, Labinot Maliqi është një djalë që le priardhën e ka nga fshati Gregjenik i komunës Kamenicës. Gjatë vitit 1968, babgjyshi ka ardhë në Prishtinë. Pastaj, këtu ne kemi lindë në vitin 1988. Dhe këtu kemi përfundu edhe shkullimin fillor të mesëm dhe të lartë. Si fëmijë, kam qenë apasionum pas basketit. Kështu që jam edhe një ish basketbolist i Prishtinës. Kam ushtruar basket deri sa jam regjistruar në Prishtinë, në shkollën e medreses në Prishtinë. Deri në ato momente kam ushtru dhe kam lujt për Prishtinën për ata të gjeneratës simit të asaj kohë. Dhe përveç që ushtrojshë në Prishtinë, kam marrë pjesë në shumë lojra të përfshira në Prishtinë, në streetball dhe organizimet e tjera. Pastaj, pasi u regjistrova në shkollën e medreses Alaudin në Prishtinë, kam luajtur për shkollën, në mes shkollave të Prishtinës, kur ishin lojrat. Dhe basketin e dushëm, mirë po atë shumë kam qenë i dhëm pas basketit, kam pësuar her pasere dhe lëndime në gjoj dhe në shpinë. Dhe para 3 viteve kam bërë një intervenim në Boshnjë Kuriozor, ku kam bërë një operacion. Dhe kjo pak më friksan që ta vazhdoj tutje gjatë kohës lirë që ta ushtroj këtë pasientimin dhe këtë dëshirë të madhe që kam për të luajtur basket. Kam luajtur mirë, kam qenë i sakt, kur kam marrë pjesë në streetball kam qenë shpesh nga njëherë në vendin e parë, nga njëherë në vendin e dytë, në nivel Kosovës, për 3 pikë. Dhe kështu, basketi është një prej sporteve që dëshiroj shumë me shiku dhe njëkohësisht edhe me lujt. Mirë po, tani si që përmenda për shkak të operimit, duhet të jem shumë i kujdesshëm dhe të mos ta liroj veten që emocionet dhe dëshira për të luajtur të më përfshijë dhe të harroj operimin që e kam pasur. Pastaj, si i ri, në shkollën fillore, ashtu, para se të përfundoj shkollën fillore 2-3 vitet e fundit, ashtu, kisha një vullnet të madhë për të lezuar rreth fesë. Fillimisht, fillova të lezoj Kuranin, dhe ashtu disa herë e fillaja dhe përfundoja të tërin, ishte një, sepse Kurani është mrekullinë vetë vete, sa do shpesh që ta lexosh gjatë jetës, momentin që e merr përsëri ta lexosh, të duket sikur po e lexon për herë të parë. Sepse dhe të duket sikur dhe ka shumë gjëra që edhe nëse i kthehesh për të 20-ën herë apo për të 100-ën herë, gjithmonë do të gjesh diçka në të njëjtën faqe që ke lexuar më herët dhe është se edhe kjo pas ka qenë, më pas ka ikur edhe kjo. Domethënë ka shumë
ka shumë mirësi dhe begati që fshihen brenda librit Zotit. Dhe kështu në farë forme filloj edhe ata hapat e parë që të filloj të thellohem në literaturën islame. Mirë po, para se të filloj të lexoj Kur'anin dhe të xherohem me tej, ka qenë nëna, për cilën e lutë Zotin që ta shpërblej me të mirat e tij në këtë botë dhe në botën tjetër. Nëna është gjallë edhe e duam shumë dhe se cili fëmijë që e dënë nënën e vetë dhe për se cilin fëmijë nënën e vetë është më mira se çdo nën tjetër dhe kështu duhet tjetë të se cili. Ajo është e cila na ka mësu të falemi për hapat e parë për të adhuruar kryusin e gjithësis i kemi marrë prej nënës. Si nisë një dit e zakonshme një imami? Po, një dit e zakonshme nisët me marrin e abdesit për ta falur namazin e sabahët, për takim me besimtarët, me përmendin e Zotit, edhe pasi përfundon namazin e sabahët, është një përkujtimi i Zotit apo dhikri mëngjesit që bëhet. Pastaj, shpesh e shfrytëzojmë pjesën pas namazit e sabahët që të lexojmë, diçka nga literatura islame, apo diçka nga literatura shkencore, jo fetare, sepse jemi të apasionuar edhe pas literaturës jo fetare, sepse Zoti ka kërkuar që ne të jemi të lexueshëm, të jemi prej atyre që studiojmë, prej atyre që meditojmë, sepse për atë edhe na ka dhënë mendjen, dhe njeriu duhet ta ushqejë mendjen e tij me dituri. Pastaj ne do të thotë vjen koha e drekës. Namazet ditore, 5 kohët e namazet ditore janë ato cilat janë shtyllat kryesore cilat neve na shoqërojnë çdo ditë dhe na bëjnë që të jemi afër xhamisë dhe afër besimtarëve. Por gjithmonë në kohën e lirë që e kemi gjatë ditës, mundohemi që ta shfrytëzojmë, që të përfitojmë duke ushqyer mendjen tonë, duke ushqyer shpirtin tonë me përkujtim shtesë dhe me adhurim shtesë ndaj Zotit, por edhe me shoqëri, duke i shoqëruar meqet, dashamirët, duke ju përgjigjur atyre të cilët kanë pyetje rreth gjërave të cilat ju interesojnë atyre rreth fesë apo edhe rreth jetës në përgjithësi. Hoxha, a mundesh me na ndoa ndonjë moment interesant që ju ka ndodhur gjatë faljes xhumas, qoftë juve personalisht, qoftë me besimtarët? Po, si më thonë, dita e xhumas është ditë e veçantë çdo javë. Një moment i veçantë, më tashti gjitha momentet dhe çdo moment i ditës të premte, që konsiderohet tek ne si ditë festive, fest e javës, fest javore. Pra, do thotë çdo premte është ditë e veçantë. Por prej diçka që ka bërë pak më të veçantë se ditët e tjera, të zakonshme që janë gjatë kësaj festës javore, është kur e kishim vitin e kaluar një mësafir të respektuar, këshilltarin e ambasadorit amerikan, zotri John Bush, i cili ishte për vizit në ditën e premte, në xhamin ton, dhe kështu gjysëm ore para thirrjes së ezanit të parë të xhumas, e bënëm të mundur që bashkarisht të drejtohemi me një ligjërat të shkurtër besimtarëve. Dhe ato ishte një qast i veçantë, i cili do të mbetet përherë në mendjen time, por edhe në mendjen dhe në përshtypjet e besimtarëve cilët e kanë parë drejt për së drejti këtë vizit të mikut tim, John Bush, por edhe atyre që rishë tazi mund të shikojnë e të ardhmen, sepse është dokumentuar edhe në rrjetet sociale dhe në kanalin YouTube. A është kjo dita kur ja keni dhuruar një plis? Jo, plisin ja kam dhuruar më herët. Plisin ja kam dhuruar atëherë edhe kur erdhë me detyrë në Kosovë, pas një kohë të shkurtër, edhe një kosisht pas ju hapë edhe ambasada e re, në ambasada amerikane e re. Dhe thëtë, shkum të vizitojmë edhe ambasadën, t'ja bëjmë për hajrë hapjen e saj, dhe njëkësisht dëshirova që t'i dhuroj diçka simbolike miku tim, që është simbol i atë dhe dashuris i kombi tonë, plisi, një simbol i cili na unifikon,
një simbol i vjetër i cili nuk duhet harrohet, i cili duhet të mbahet me krenari kudo që të jemi. Unë edhe kur kam qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në momente caktuara kam mbajtur plisin në prezencën e shumë njerëzve atje. Sepse është diçka që lidhemi shpirtërisht dhe me ndjenja ndaj simboleve kombëtare, për shkak se ne jemi Zotin e ka krijuar në këtë vend, prandaj edhe simbolet cilat na përfaqësojnë kombëtarisht janë ato cilat ne duhet t'i kultivojmë dhe mos t'i lëmë në harresë në mendjet tona, por mundohemi që ta bartim kujtesën apo këtë trashëgimi tek pasardhësit tonë me dëshmi, duke na parë ata se po e mbajmë dhe në mënyrë që ata ta mbajnë në të ardhmen e tyre. Po. Për kontributin e juaj në luftën kundër radikalizmit dhe ekstremizmit, të dhunshëm jeni pritur në shtëpinë e bardhë në Washington. A mundesh më na tregu se me kënd jeni taku dhe si jeni ndjen ato momente? Po, lufta ndaj kësaj dukurie famkeqe, ndaj terrorizmit, që në farë forme mund të themi se nuk është në rregull të japim gjyrim fetar, për shkak se terrorizmi nuk ka fe. Por ne kemi bërë shumë në këtë drejtim. Jo vetëm unë, por edhe shumë kolegë, shumë imam të tjerë në nivel të Kosovës, të cilët janë në detyrë dhe vazhdojnë të jenë në detyrë në për xhamia. Në veçantë edhe Bashkia Islame e Kosovës ka bërë një punë të madhe në këtë drejtim. Unë në vitin 2016 isha i ftuar i vetëm prej Ballkanit në një konferencë ndërkombëtare në Washington, në konferencën e organizuar prej Këshillit të Muslimanëve Amerikan, ku ishin të ftuar udhëhecit fetar musliman prej vendeve perëndimore. Edhe kjo ka qenë njëra prej konferencave ku ne kemi filluar fuqishëm që të shprehemi dhe të punojmë kundër ekstremizmit dhe kundër radikalizmit ndaj atyre personave që u thyrnin në emën të fesë islame. E që fatkeqësisht të gjitha veprimet e tyre pa përjashtim binin ndesh atëherë dhe tani kurdo që shfaqen këta njerëz, veprimet e tyre binin ndesh kryekuptohet nga fillimi deri në fund me mësimet e fesë islame. Në këtë konferencë kemi pasur mundësi që të mësojmë shumë se si ta kryjmë këtë përgjegjësi që e kemi, se si ta manifestojmë luftimin kundër kësaj dukurie famkeqe. Pastaj në vitin 2017, me 28 nëntor, kam qenë iftuar në shtëpinë e bardhë. Gjithashtu atje kemi pasur mundësi të takojmë disa udhëheqës, disa zyrtarë të lartë, me cilët kemi komunikuar, prej të cilëve kemi marru rekomandime, se si të punojmë tutje, se si të luftojmë këtë dukuri negative. Dhe bashkëpunimi vazhdan. Dhe përveç në shtëpinë e bardhë, pra ndjenja për qenë mësafir në shtëpinë e bardhë është një ndjenjë e papërshkruar, një ndjenjë e cila të mbetet në kujtesë gjatë gjithë jetës, dhe fatmirësisht me gjasë do t'jemi edhe gjatë këti viti mësafir në shtëpinë e bardhë, nëse jo shumë shpejt, me siguri deri në fund të vitit, ashtu jemi duke biseduar me ta për disa organizime të rëndësishme që ata janë duke planifikuar të organizojnë, dhe unë do të marr pjesë në ato organizime ku prezant do të jetë edhe presidenti Biden. Ta është kjo arsyeja që keni raportet e mira dhe sot me ambasadën amerikane dhe veçanërisht me ambasadorin amerikan Philip Costner, se kemi pas që ka vizitu edhe në xhami. Po. Si me thonë, prej 2006-ës, janë hapat e parë, kur unë i krejë kontaktet e parë me ambasadën amerikane, me nivelin më të lartë të ambasadës amerikane, në këtë rast me zyrën e ambasadorit amerikan, që atëherë ka qenë ambasadore Tina Kajdanov, zonja Tina Kajdanov, dhe prej asoj kohë ne i kemi vazhduar të mbajmë kontaktet me gjithë ambasadorët, me gjithë zyrtarët e nivelit më të lartë në ambasadë, dhe kështu edhe me ambasadorin Kostnet, shkëlqësinë e tij kemi pasur kontakte që nga dita e parë kur ka ardhur në Kosovë, edhe me zonin e tij, zonin Kostnet. Pastaj kemi pasur disa takime edhe jashtë xhamisë. Dhe kështu ai një ditë prej ditës shprehu dëshirë që të na vizitojë në xhamin ton. Vizitë kjo e cila
kanë ndëruar jo vetëm mua si imam e xhamisë Bedrikamberi, jo vetëm besimtarët që falën në xhami, por gjithë komunitetin musliman. Sepse unë shoh se ambasada amerikane, departamenti amerikan i shtetit, kontaktet që kemi me njerëz me zyrtar të lartë në shtëpinë e bardhë, do të dëshiroja shumë që ajo çfarë më kanë bërë që unë të kuptoj për shtypje që unë i kam për qasin e tyre ndaj neve si komunitet musliman në Kosovë, do dëshiroja që kjo për shtypje t'ju krijohej edhe një pjesë të konsiderueshme të komunitetit tonë. Për shkak se ata janë ata që na mbështesin fuqishëm, e sidomos kërkesat tona, e sidomos kur ne kërkojmë që na rikthehen të drejta tona që nga njëherë na mohohen nga institucionet tona të vendit. Dhe gjithmonë dhe çdo herë kemi gjetë bashkëpunim, kemi gjetur gatishmëri dhe kjo është me pakta që mund të themi e vlerësojmë këtë çështje. Për shkak se kemi një thënie të profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, i cili ka thënë: "Kush nuk falënderon njerëzit për mirësitë që vijnë prej tyre, nuk arrin ta falënderon as krijuesin." Pra së pari ne duhet të jemi mirënjohës ndaj krijesave, e pastaj ndaj krijuesit. Ai i cili falënderon krijesën, patjetër se ka edhe ndjeshmërinë, edhe ndjenjen, edhe gatishmërinë që ta falënderon edhe krijuesin, që çdo e mirë vjen prej tij. Por gjithmonë duhet ta mësojmë veten që t'i themi të tjerëve faleminderit dhe t'ua dim dhe t'ua vlerësojmë mundin. E mos flasim për mundin që Shtetet e Bashkuara kanë bërë për vendin tonë, i cili është mund që nuk përshkruhet në fjalë, nuk përshkruhet dhe nuk arrihet falenderohet me fjalë dhe me asgjë, por ne shpresojmë që Zoti t'ua kompenzojë me të mirë edhe në këtë botë edhe në botën tjetër për çdo gjë që ata kanë bërë për vendin tonë dhe vazhdojnë të bëjnë edhe tutje. Për shkak se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ata që e kanë çliruar vendin tonë, na kanë mundësuar ta fitojmë pavarësinë, na kanë bërë shtet, na kanë bërë me ushtri, na kanë bërë që hapat që drejt avancimit dhe prosperitetit vendin tonë të jenë më të fuqishëm dhe të mirën më shumë parasysh edhe nga vendet balkanike, por edhe më gjerë, dhe mbështetja e Shteteve Bashkuara për Kosovën është, si me thonë, është vitale dhe nuk është lëks, por është e nevojshme, sepse pa mbështetjen e tyre, gjithçka që është arritur që nga 99-ta deri më tani, do të rënohej. Edhe shteti do të shpërbëhej pothuajse çdo gjë. Pra, pa mbështetjen e tyre, ne nuk do të jemi këtu ku jemi. Pra, falenderojmë Zotin që e ka bërë këtë vend mik, shkak që ne të jemi sot këtu ku jemi. Ju ju a keni mësuar studentëve si një pjesë të xhamis ta shfrytëzojnë edhe si bibliotekë. Prej nga ju ka ardhur kjo ide dhe a ka studentë të interesuar? Po, xhamia jonë pra është hapur, xhamia Bedrikamberi është hapur me 9 vjetor të vitit 2016 dhe me njëherë pothuaj se në fund të vitit të parë të hapjes së xhamis, ne kemi filluar që ta implementojmë idejnë tonë duke u munduar ta realizojmë atë. Si ide, ne e dim duke lexuar literaturë islame, e kemi kuptuar se xhamit më përpara, në kohën kur muslimanët kanë qenë më të fuqishëm, më të mençur, e kanë praktikuar edhe më mirë se ne islamin. Ani pse i njëjti Kur'an atëherë, i njëjti Kur'an edhe tani, dhe i pandryshueshëm që 14 shekuj. Mirpo, kur kemi kuptuar se xhamit në kohën e profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, por edhe tek ata cilët e kanë udhëhequr shtetin islam pas vdekjes së tij, kemi kuptuar se xhamit nuk kanë qenë vetëm xhami për të kryer një ritual fetar siç është namazi, por kanë luajtur një rol më të madh se kaq. Dhe shoqëria ka përfituar prej këtyre objekteve, prej shtëpijave të Zotit më shumë se kaq. Pra, ka qenë një vend ku janë të bua njerëzit për të shqyrtuar nevojat e qytetarve. Një vend ku njerëzit janë mbledhur për të mirën e përgjithshme. Jo vetëm për të mirën e besimtarve cilët e kanë praktikuar namazin. Por janë mbledhur njerëz edhe jo praktikus. Dhe shqetësimet dhe tezat që janë shtjelluar në xhamin gjatë asaj kohe, kanë qenë edhe të natyrave të përgjithshme.
jo vetëm për interesin e komunitetit islam, por edhe për shoqërinë në përgjithësi. Dhe një prej atyre funksioneve që kanë luajtur më herët xhamit, kanë qenë një prej pjesëve të tyre, kanë qenë edhe bibliotekat. Atë nuk janë quajtur biblioteka, mirë po një hapësirë e veçantë, ku të rinjët apo edhe të vjetrit kanë mundësi që ta shtojnë dhe ta zgjerojnë diapazontin e tyre të njohurive. Dhe kjo neve na ka dhezur atë shkëndijen që pse mos bëjmë edhe ne diçka të tillë, dhe kështu kemi vepruar që të bëjmë hapat e parë. Dhe tani xhamia jonë numëron afër 300 student që janë të regjistruar në xhami dhe shfrytëzojnë që nga mëngjesi, nga falja sabahut që bëhet e deri në ora 10 tani që kemi me orë policore. Kurse kur nuk është ora policore kemi minimum deri në ora 11 e nganjëherë deri në ora 12 të natës, ku studentët e fakultetit të mjekësisë dhe fakultetit teknik vijnë ato dhe shfrytëzojnë objektin për të mësuar, për të përgatitur për provimet e tyre që i kanë në fakultetin e tyre. Ne nuk ju kemi bër asnjë kusht, asnjë kriter për të qenë shfrytëzues të hapësirës së xhamisë. Pra ata mund të jenë edhe jo praktikues të namazit. Ata edhe mund të mos jenë musliman. Pra mund të jenë edhe ateist, jo vetëm të krishterë, hebrej apo diçka tjetër. Po mirë, ato kusht është mjafton që të kesh një libër dhe të jesh entuziast për të lexuar dhe ajo hapësirë i mundsohet secilit pa dallim bindjeve të tij apo praktikimit apo jo të fesë islame. Pra hapësira është totalisht e lirë për të shfrytzuar. Askush nuk rrin të hyrja e xhamis për ta pyetur se kush je dhe çfarë bën dhe për t'i marrë të dhëna. Pra hapësira është totalisht e lirë dhe mund ta shfrytëzoj kushdo gjatë kësaj kohë sa është e hapur edhe xhamia. Por jo vetëm për meshkuj, e kemi hapësirën e dedikuar edhe për femrat. Ato ku femrat falën, në dhomën ku falën, po a kemi mundësuar që për rreth mureve t'i kenë edhe bankat, edhe tavolinat, kompjuter, internet, tabel me marker, njëtat privilegje apo njëtat mundësi, i kanë, si kurse meshkujt, i kanë edhe femrat. Pra e kanë hyrin e veçantë, ku ato mund të rinë lirshëm dhe të mësojnë dhe ajo shfrytëzohet edhe hapësira e meshkujve, edhe hapësira e femrave shfrytëzohet jashtëzakonisht shumë. Kemi parë se keni edhe raporte me politikanët kosovar. A mundesh më na tregu se cilat janë ato, se ditë më parë kemi pasur se jeni takuar edhe me kryetarin e kuvendit Lauko Njufsa? Ne në parim jemi apartjak dhe për asnjë çmim dhe për asnjë kusht nuk do të pranojmë që të jemi partijak dhe të bëhemi me librez të çfarë do partije, për asë një shmim. Sepse ne mjaftohemi me pozitën që kemi, qenurit imam, qenurit shërptor i Zotit, në të mirën e përgjithshme, e kurse si në të mirën e vetëm një pjesë të shoqërisë. Sepse qëllim i imamit është që tjetë i mëshirshëm, tjetë i dobishëm për gjithë shoqërinë, e kurse si vetëm për një numër caktuar. E kush e bën këtë që tjetë i dobishëm dhe ta ketë për qëllim dhe fokus vetëm një pjesë e shoqërisë, nuk e ka kuptuar rolin e imamit. Pra roli imamit është që tjetë i dobishëm, tjetë në funksion të gjithë shoqërisë, pa dallim besimit të tyre, pa dallim përkatësisë të tyre fetare, etnike dhe të tjera. Pra, në këtë rast, me zotin Lauko Njufsën kemi pasur një takim të ngrohtë, një takim i cili na ka bërë që të mbajmë në shpresë dhënës. Por para se të themi se çfarë kemi diskutuar me të së bashku, po e përmendi se takime edhe me liderët e tjerë fetar kemi pasur më herët. Por gjitha këto takime janë në nivel që t'i bartim kërkesat e komunitetit tonë. Kurse si që ne ta mbështesim si imam një parti duke i kundërshtuar të tjerët. Në këtë rast, pra me zotë Lauko Njufsën kemi pasur një takim të gjatë, me cilin kemi diskutuar problemet e shoqërisë në përgjithësi, por edhe problemet
shqetësimet, nevojat e komunitetit tonë musliman në veçanti. Ne si që din gjithë qytetarët, ne si komunitet musliman, i përkasim si pas edhe regjistrimit fundi që është bërë bi popullatën e Kosovës, rezultojmë të jemi 95.6% që janë deklaruar për qytetarëve që i përkasim besimit islam. Kjo është një shifër zyrtare. Pra nuk është diçka që e tha dikush pse po ka dëshirë. Mirë po kjo është një shifër zyrtare që mund të citojmë lirisht. Dhe edhe pse jemi shumicë, nga njëherë kemi ndjenjen se komunitetet pakic kanë më shumë të drejta në praktik se sa ne, që jemi shumicë. Pse? Ne nuk jemi kundër që të tjerët, edhe nëse janë dy njerëz që i përkasin një komunitetet të caktuar, ata duhet i kenë të gjitha të drejtat e garantuara dhe ta kenë mbështetjen e nevojshme që atyre ju duhet. Dhe t'ju plotësohen gjitha kërkesat që ata ta manifestojnë vullnetin e tyre lirshëm, besimin e tyre lirshëm e kështu me radhë. Gjitha qeverit, me papërjashtim që kemi pasur deri më tani, përveç kësaj qeverie që tani është në test dhe do ta vlerësojmë se si do të veprojë. Qeveritë më parshme nuk kanë pasur çështje të mira ndaj komunitetit islam. Për tyre ka bëruar urrejtje ndaj komunitetit. Për tyre ka bëruar duke i marrë shkak disa ekstremist, siç thash më përpara, me veprimet e tyre kanë rënë ndesh veprimet e tyre me vetë mësimet e fesë. Ani pse ka bërë këtë? Është kjo arsyeja që ju e keni kundërshtuar zotin Haradinaj, zotin Ramush Haradinaj të jetë presidenti i Kosovës? Se kam pas e keni qenë kundër në zgjedhjet e kaluara. Zotni Haradinaj, ne e vlerësojmë sinqeritetin e tij, e vlerësojmë çdo gjë që ai ka bërë gjatë luftës, por edhe para luftës në Kosovë. Mirpo ajo çfarë ka bërë pas luftës dhe me marrjen e pushtetit her pas here, edhe me koalicione, ani pse nuk udhëheqë, nuk udhëheqte qeveritë, por mirë disa opozita brenda qeverisë. Por edhe kur nuk ishte pjesë e pushtetit, ai her pas here ka fyer besimin e gjithë komunitetit. Ka fyer në një formë tjetër në besimin tonë. Ka fyer jo vetëm besimin, ka fyer edhe praktikuesit e tij. Dhe kjo natyrisht se është pika më e ndjeshme jona. Po as sa është e ndjeshme edhe Adhejo, Kombi. Ai cili na fyen në fen, ai cili na fyen Adhejon për neve është njëjtë. Të dyja janë të ndjeshme për ne dhe të dyja dhe për të dyja ne reagojmë instinktivisht dhe na mbetet hatri shumë. Për shkak se janë pikat paprekshme. Pika që nuk duhet bëj lojë dikush me to. Të gjithë liderët politike dinë se në vendin tonë kemi dominon shumica komunitetit islam. Mirë po kjo neve nuk duhet na jep të drejtë që ne të jemi ata që të thrasim që t'ju mohohet të drejta komuniteteve, cilë do komunitet që është pakicë. Për kundrazi, se cilë duhet ta marrë meritën që i ta kanë, se cilë duhet ta marrë dhe t'i garantohet të drejta që i garantohet me kushtetut. Pra një një forma tjetërën, në këtë rast të zotëri Haradinaj, edhe ashtu populli ka vëtuar në masovikisht për dika tjetër, është ditur saj po kandidon një form për president dhe jo për kryeministër, dhe votat e ti kanë rezultuar se sa ka përkrahje në popull, dhe në një form ne kemi nënkuptuar se edhe duke pasur parasysh votat që ka marrë gjatë zgjedhjeve të fundit, por edhe duke pasur parasysh qëndrimet e ti ndaj mësimeve të fesë, edhe ndaj besimtarëve në përgjithësi, kemi menduar se nuk është i duhur për atë post. Dhe ashtu mendojmë edhe sëtë, dhe do të mendojmë dhe i rësaj dhe ta dëshmëj të kundërten. Dhe do të kërkaj falje për si me thonë, ofendimin që nga ka bërë. Hoxhë, si pas fesë islame, cilat janë të drejtat e gruas dhe burit, a janë të barabartë? Zoti madhëruar, së pari ka krijuar Ademin, njeriu në parë, pra njeriu ka priardhjen prej njeriut, dhe kurse si prej ndonjë krijese tjetër, si që shpesh nga një herë dhe mund të mësojmë në një vend apo tjetër. Pra, pasi që Zoti krijoi gjitha krijesat në tokë, e krijoi
së fundmi edhe Ademin, njeriu në parë, mashkull. Dhe pasi që Ademi filloi të lëviz, filloi ta shijoj jetën në tokë, atëherë ju shfaq nevoja që ta ketë edhe një shoqërus. Dhe kështu Zoti dëshiroi që ta ketë një grua. Dhe gruan e krijoi nga briri i tij. Pra gruaja Hava është pjesë e mashkullit. Siç thot Zoti në Kur'an, ato janë prehje për ju dhe ju një prehje për ato. Ata cilët nuk janë të martuar, gjithmonë shohin një boshllëk të madh në vetvetën e tyre, edhe tek femra, tek mashkulli. Dhe momentin që ata martohen, ata kompletohen. Është një lloj bashkimi që i kompleton. Jo vetëm në aspektin emocional, jo vetëm në aspektin e epshit, jo vetëm në aspektin psiqik, por në shumë aspekte edhe shpirtëror, që ata e ndjenë një lloj plotësimi, do thotë e ndjenë se e kanë plotësuar njëri tjetrin. Në fenë islame, Zoti i madhëruar i konsideron të barabartë, edhe mashkullin edhe femrën. Ajo çfarë është sevap për mashkullin, është sevap edhe për femrën, po çse vepran. Çfarë është mëkat për mashkullin, është mëkat edhe për femrën. Për të njëjtin në xhenet synojmë të gjithë, nga i njëjti xhenem ruhemi të gjithë, edhe mashkulli edhe femra. Sikur se mashkulli edhe femra do të jap njësoj llogari para Zotit të madhëruar. Prandaj, siç e thot edhe Zoti në Kur'an, më i dashuri tek Zoti janë ata cilët janë më të devotshëm, qoftë mashkull apo femër. Pra tek Zoti nuk je më i afërt nëse je mashkull, apo nuk je më i ulët nëse je femër. Mund ta themi, ta përmendim një hadith të profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ta, i cili ka thënë: tek Zoti nuk ka dallim i bardhi prej të ziut, as arabi prej jo arabit. Por dallimi tek Zoti madhëruar prej gjithë njerëzve është me devotshmëri dhe vepra të mira. Pra kush ruhet më shumë prej gjërave të gabuara, në këtë rast që themin e mëkatet, është më afër Zotit. Kush bën më shumë vepra të mira, qoftë mashkull apo femër, afrohet më shumë tek Zoti. Ka shumë raste në shoqërinë tonë dhe kudo në përbot që me punën e tyre femrat janë më të dashura tek Zoti i madhëruar, qoftë me sinqeritetin e tyre, me moralin e tyre, me gatishmërinë e tyre për të qenë shërbim të tjerëve, po edhe me ndjeshmërinë ndaj krijesave që ju bëhet të padrejtë, e shumë gjëra. Këtë rast që mund të kemi shumë meshkuj që janë të pashpirtë, nuk janë të kujdesshëm në shumë aspekte. Por mund të themi se me një fjalë se me të vërtetë janë të barabartë dhe askush nuk mund ta kontestojë këtë gjë. Da t'avrë të lutem. Ose, muna me paku me i bas? Po. Okej. Tashmë, edhe në Meridian Express, ju mund të paguani me i bas. Pagesa u kryp, falim derit. Do me thonë, me pagu me i bas, ma qatë ma lira? Po. Me bonuset e IBAS, fatura juaj kushton më pak. IBAS është institucioni licencuar nga Banka Qendrore e Kosovës. Hoxh, pasi jemi edhe në muajin e Ramazanit, a mundesh më na tregu sa ju falem besimtarve mëkatet gjatë agjërimit, se ka të tillë që e besojnë? Natyrisht, siç thot Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, i cili ka thënë: çdo bir i Ademit, pra si që thamë, Ademi është njeriu i parë dhe baba i njerëzimit, dhe çdo bir i tij, ka thënë, është mëkatar në parim. Dhe më i miri prej gjithë këtyre mëkatarëve është ai i cili pendohet tek Zoti, është ai i cili pas pendimit përmirësohet dhe nuk e përsërit gabimin. Pra në parim njeriu është gabimtar dhe i pagabueshëm është vetëm krijuesi i cili ka krijuar njeriu të gabueshëm. Është vetëm ai i cili i pagabueshëm, pra është vetëm krijuesi suprem, Zoti i madhëruar. Dhe për t'ju falë këto mëkate që njeriu gabon, Zoti ka bërë të mundur që nëpërmjet adhurimit ndaj tij edhe t'i falë. Në një prej ajeteve ku Zoti në Kur'an thotë: "O ju të cilët e keni ngarkuar veten me shumë mëkate, pavarësisht se sa të mëdha janë ato, pavarësisht se çfarë ke bërë deri më tani."
pavarësisht se sa të rënda kanë qenë ato mëkate, të Zoti asnjëherë mos e humb shpresën në mëshirën e Zotit, sepse Zoti është falës i madh dhe i fal të gjitha mëkatet. Dhe një prej emrave të Zotit është falës, i cili fal shumë, i cili gjithmonë ka të hapur derën e faljes. Kushdo për krijesave të tij që kërkon falje tek ai, Zoti e hapa derë dhe i falë. Prandaj, Zoti, si shka thënë profeti Muhammed, që Zoti një farë forme turpërohet që t'i kthej të zbrazura dhe t'i kthej mbrapsht ato duar që drejtohen drejti pa ju përgjigjur. Pra Zoti pa dyshim se i falë gjitha mëkatet. Në këtë rast, si shka thënë edhe profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Zoti qofshin mbi të. Kushdo që agjeron Ramazanin, pri Ramazanit në Ramazan, falin mëkatet. Kushdo që agjeron këtë Ramazan, me lejen e Zotit, po që se agjerimi nuk nënkupton vetëm privimi apo distancimi prej ushqimit dhe pijes. Po agjerim me sy, agjerim me gjuh, agjerim me çdo gjymtyr që kemi dhe posedojmë në trupat e tanë. Nuk nënkuptohet agjerimi të agjerojmë vetëm duke u distancuar prej ushqimit dhe pijes, sepse ajo është diçka e lehtë vetëm në farë formë, vetëm një jep një urdhër trurit që nuk kemi ngrënë dhe nuk kemi pi, dhe trurit ashtu përgatitet dhe mban atë vendim dhe atë çështje. Mirpo është diçka më shumë se kaq, që agjërimi të jetë për të distancimin nga ushqimi dhe pija, pra të jetë agjërim duke ruajtur maksimalisht gjuhën se çfarë flasim, duke ruajtur maksimalisht dhe duke qenë i kujdesshëm me shikim se çfarë shikojmë, duke u ruajtur duke pasur parasysh gjithmonë se me këmbët tona ku shkelim, me duart tona çfarë punë zhveprojmë. Pra, agjërim me gjitha gjymtyrët me një fjalë. Dhe kjo është agjërim që Zoti e dëshiron dhe është i kërkuar. E kurse se agjërim që ani pse e largohesh nga ushqimi dhe pija dhe që nga syfyri dhe prati iftarin, mirë po nuk arrin të ruan shikimin prej të ndaluarës, nuk arrin të ruan gjuhën prej fjalëve të këqija, prej fjalëve të liga, prej sharjes, prej ofendimit, prej gënjeshtrës, prej nënçmimit, prej përgojimit. Dhe gjitha këto e zbehen jashtë mase shpërblimin që mund ta marr agjëruesi për shkak të agjërimit. E dëmtojnë shumë. Pra, nëse nuk arrin ta ruan, siç ka thënë profeti Muhammed, ai i cili nuk e ruan shikimin e tij prej të ndaluarës, gjuhën e tij nga fjalët e këqija dhe gjymtyrët e tij nga gjërat që Zoti nuk i dëshiron, ai nuk është duke agjëruar. Ai është vetëm duke u lodhur. Pra, nuk ka agjërim ai njerëj. Pra, agjërim nuk kupton distancimin përveç nga ushqimi dhe pija. Distancim me gjitha gjymtyrët, duke munduar që mbi të gjitha shpirtërorja të dominojnë mbi materialen. Pra të mundohemi që çdo gjë që Zoti dëshiron, ta dëshirojmë edhe ne. Çdo gjë që Zoti ka urdhëruar, të mundohemi me atë sa kemi mundësi, aspektin dituristik, aspektin fizik, në gjitha aspektet që i kemi mundësi, të mundohemi të realizojmë urdhrin e Tij. Dhe çdo gjë që Zoti ka ndaluar, të mundohemi ta ndalojmë vetveten prej saj, sepse nëse Zoti nuk meriton të ndëgjohet, kush meriton më shumë se ai? Përderisa jemi krijesat e Tij, dhe çdo gjë që na rrethon është e Tij, dhe çdo gjë që me cilën ushqemi dhe e konsumojmë është po ashtu prej të mirave të Tij. Në farë forme kemi ardhur prej Tij dhe tek ai dashëm apo dashëm, besuam apo jo, kemi për të kthyer një ditë. Prandaj padyshim se agjërimi kualitativ, agjërim ashtu si Zoti na ka porositur të agjërojmë dhe pejgamberi i Tij na ka mësuar dhe ne ka sqaruar se si duhet, pa dyshim se për këta agjërues Zoti ka përgatitur falje të mëdha. Përveç faljes, ka përgatitur edhe një derë që gjeneti ka 8 dyrë. Dhe njëra prej dyrëve të gjenetit quhet Rejan. Në këtë derë hyjnë vetëm ata të cilët kanë agjëruar Ramazanin, pra agjërim ashtu siç është kërkuar të agjërohet, jo ashtu siç njeriu dëshiron vetë ta përmbaj vetveten e tij dhe ta manifestojë agjërimin brenda asaj dite. Pra, pa dyshim se Zoti shpërblen, përveç që shpërblen edhe falë shumë për gjitha ta cilët izbatojnë urdhrat e Tij. Por nikosisht duhet ta kemi parasysh se Zoti kur nuk na ka, asnjëherë nuk na obligon me diçka që ne nuk mund ta bartim. Po që se agjërimi bjen dash me shëndetin ton, e dëmton shëndetin ton, ne përveç se jemi të lejuar që të mos të agjërojmë, jemi të obliguar për parësi ka shëndeti jon, se sa agjërimi. Pra bjen poshtë urdhri i Zotit, duhet jep për parësi shëndetit tënë. Pra kjo është një element që feja islami jep një rëndësi të madhe shëndetit.
Pra kur agjërimi bëhet shkak që ta dëmtoj shëndetin, atëherë lirohet ai njeri dhe obligohet mos të agjëroj. Po që se shërohet pas Ramazanit, kurdo që shërohet, mund t'i kompenzoj ditët e mbetura që nuk ka arritë i agjëroj. E po që se nuk shërohet, nëse ka ndonjë sëmundje që nuk mund shërohet, e kurdo që mund të agjëroj edhe nëse dëshiron t'i kompenzoj pas Ramazanit, atëherë të tillëve njerëz, të tillët besimtar, mund ta bëjnë kompenzimin duke paguar agjërimin e tij, duke i ndihmuar një dëvarfri për 30 ditë. Osh, falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve, punë të madhe, gjithë atyre që agjërojnë, i dëshirojmë agjërim të lehtë të pranuar tek Zoti, edhe një herë juve dhe stafit juaj me fat ky muaj i bekuar. Zoti ju beqatoft me të mira dhe ju ruaj nga çdo e keqe. Faleminderit gjithashtu edhe juve. Faleminderit. Të nderuar shikues, kjo ishte Tëra për sonte, e ju mos harroni të na ndiqni në kanalin zyrtar Insideri TV në YouTube dhe në Facebook. Natën e mirë.